është ndjekje të përmjeshëm, të ndërruar në qytetarë të shumë dhe Kosovës, të dërëvara familje të dëshmorëve. Të dashur familje e veprimtarit Shasibar Makori, një ndërruar qytetarë të Republikës së Kosovës, zotri Edrim Veseli. Një ndërruar të dhe qytetarë të maqinisë e rinu të zotia Jahniti, një ndërruar general të shkrive shqiptare, Kudim Silani, të ndërruar të përmjeshëm. Lufta është një fjalë shumë e rëndë. Ajo me ndjenjë njerëzish, shkadronë dhe përbën sakrificat të mba, në i luftën nuk e do njeri. Por, kur ajo të intonohë të kërë duhet të bavru me gjdo sakrificë për të mundur luftën, për shkëtuar jetën dhe të fituar një rinë, e për të ndërtuar një të arme për breza që rinë. Kombi e unë atë njerë nuk kanë ditur luftëra, por ati ju intonohë ato, sepse me shqetu të tërë kaloj nga një kushtuas të tjetëri. Shasibar Makori është njëri nga ata që u bashkuar madhës e madhe në angazhimin për arritjen e bilisë dhe të shirin kombëtar, që nga viti 1977, ai ishte aktiv në lëvizjen atëtare. Shtëpia e tij dhe familja ku ai jetoi u bën një nga bazat më të rëndësishme të lëvizjes popullore për Republikën e Kosovës. Gjatë viteve të 9 vjeta, Shasibar Makori u bën njëri që i qëndroi gjatë gjithë kohës pasur të rolit të Kosovës dhe ndjerit të fundit, Adem dhe Maqit. Në kuadrë të luftës së ushtrisë shtetërore të Kosovës, Shasibar Makori mbante edhe lidhje komunikime me të gjitha zonat kooperative, e sidomos në kuadrë të zyrës së përfaqësuesit të përgjithshëm politik, të cilin e drejtonte po ashtu Adem dhe Maqit. Shasibar Makori vazhdoi veprimtarinë në kuadrë të lidhjeve të drejta të nderuar dhe respektuar detyrat dhe kontributin e Shasibar Makori fitoi për një minutë të ishte. Lavdi jetës dhe vepës së Shasibar Makorit, lavdi gjithë dëshmorëve të kombit. Nderim për veprimtarët të cilët nuk kursyen asgjë nga detyrat në ndërtimin e lirisë dhe pavarësisë së Kosovës, duke na nderuar mjetet e gjallë dhe të gjitha institucionet e Republikës së Kosovës. Angazhimi i tyre, mundje dhe sakrifica na kanë lënë sot një trashëgim historike, një shembull se si duhet të bëhet, duke dashur njëri tjetrin, duke respektuar njëri tjetrin. Njerëz të dalluar të kërës, ka një kuqin për dy fesh. Ata
sob a pirâmide, segura um dólar e enche. Porque o Timiti sereste, acaba a escola de sol, tempo de sol. E lindo, na minha família, me tradita a detore. Tchali, se é o mesmo, de dia de dia, o ouro na chave, a gajinha, a liri, a palácio. Ishte gjithmonë aty ku kërkohej ky angazhim. Në demonstratën e pranverës 1981, ai tragos në lecin e balt aty. Por kjo nuk e ndaloi. Plagët e ditës i ashtuan motivin për të bërë edhe më shumë për kombin e vet. E dini me të gjitha organizimet kombëtare që bëheshin në atë deri në ditët e largueshme të ushtrisë si e fare të Kosovës. Qani hynë me plot merit në kategorinë atyre që e dhejën e duan për kushte. Ata e japin e dhejën gjithë qka, e nuk e kohin asë e për e një. Në pikrisht njerëz e tjetë që lësën i duan shteti tonë në sotë sënë. Vetë kjo akademi në jetë këtë mesaj të dhëmë dëshën për të sotënë dhe të nesëm e dhejën tonë të dëshën. Të redë dhe të kujtojnë Çalim me respekt dhe në vendurore. Gabi, me ndeshtë. Dhe primtaria e shësive armakojt ishte shtrirë në të qimë hapsira shqiptare në Kosovë, në rritë të shërës, dhe gjithashtu në angazhimin e tij për të drejtat e shqiptarëve të Maqedonisë. Shërbia e tij u bë dhe shërbia e luftëtarëve të ushtrisë qirimtare për peshqen e peshqe vilanos, si dhe ushtrisë qirimtare punëtare. Për të angaruar dhe tributaria e tij dhe të familjes Markovit për liderin e shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut, Zotërin Alina Kovit. Deporte, para mim, por somos, deporte, para mim.
aparținut în Paleza, de pentru sacrifice, de familiile, ce cam doi, ce șerpau, e doar în plânșe, e eu să-ți ca din tua, ne-am copii, e ne-am fundă. Și ați dat mă tot, în cadă, în vise, în ațirea de Kosovăs, în bădată, ori, în plăcit, am ținut și tală, aș urși să fac, pentru că a fost, în bădătul să ne să ai atribuit o primă, ai ești în tine se candală. Tu o știți, și în mare compare, eu pe când cer, în ajutor, spre, mă de plată, fie și asimale, tot la doar de tine. Iar în vizua, ele miele, e dură, părgută, candri, ori în el, și ca organizua, mă vizua, Ne qërë në këmi pasë kratë kortonin,
gjatë aktivitetet televizive studentore. A e vetë dhe punën me vetë, me primëri, kësë një kërje dhe humanizëm. Kështu kështë në bërë dhe të partë e ti. A e në shtëpjet të i ka qenë dhe dhe divizit studentore, brez për brez. Shtërruës, projtës, të dhe shëqërruës, një përpër të i morave e të të tonë. Në ditë të zeza e të zërshme e këndarije që si vojë që në gjatë gjithë kohës në shëshvim të atë gjenoqë, në kjeve se levinës mëndore dhe nga Europë e qëmi në cahërë. Ata bërë një kalive të rëzikshme të rëndes për të goqër të policijë sërbe për përmushur në zonë në sëndorë. Ka po së potën që disa hëtime të vend bashkërështë, në ambasadat të cilat ndodhen ndodheshën e dërve, se ato kësherëshat Amerikës, Shqiptinës e Danimarkës. Ato këtime dojë kaluat për mes për të gojë që shëseve të në shqipiqë. Dhe ato këtime që e një pëshatë të dhe në shqiptare dhe të cilat kishin vjetur vetëm e mëtime, qali e mëzino i shqatë. Ato shqita dhe shërin e madhe që kishte për të ashkon basit dhe këtë e madhe që në tim të për atë qenë. Zone vë dukëri, ishte mos vitin që në të dhe për koincidencë në ditën që organizojnë protesta në Prishtinë dhe qendra tjera, ne duhet të marrim pjesë në paketë të rëndësishme me Beograd në ministrat të jashtëm Vedrina dhe Kinki. Me makinë do të shkojmë së bashku me shoqët e lidhje studentore. Pasi kalon qytetin e Nishit, dhe orë po vend me gati 12 ditës, shasivari i cili vetëm me makinën ta, duhet të vallë me këtu. Ne mendojmë se makina kishte një defekt, apo kënë e se çka. Me pari me ndoni makinën dhe filloj të bje polis, pa në ratje 5 minuta. Festivalja kërpej se ishte ora 15 dhe dhe qenë dhe kemi nëzirë qesën nga Zgjepi dhe protestuam në mesë e Serbis, kundër Serbis, të ku se televizuar në të të sekretarë në të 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 Kjo është njerën dhe ta që ka një urlonë, sigurisht se dhe ti njërë e ti dhe ti në zemë të ure. Por pa këta herën, e videve së nëndore dhe të bërë ajo që uverë, sigur se edhe nuk të shqendore për diri, nuk të bështë e pace sukseshme. Të tjilë në duhet në dhe sot, por në kompleksin ku asë sot. Të ndaj, me në emë të gjëva të sinë dhe dhe vidin së nëndore, për përbëdim për eshën për këseva në bomen, falimderit qarë dhe përshëndetje familjes më. Faleminderit zotë Laçi. Epoka e lartishme e ushtrisë qirëndore të Kosovës nuk është thjesht një luftë për shlirimin e Kosovës. UÇF-ja dhe të gjitha ata që kontribuan e realizuan rilindjen e bindëkombëtare, ndaj paralajmërisht Kryetar General i Ushtrisë Shqiptare, Kurt Zilan. Se vai uma coisa, não estou se querendo fazer
që e mërshmeres, duke angazhuar për të bërë komuniti, duke angazhuar, dhe dojnë gjithë shka nga veta për të parë Shqipërinë të bërë, që u ka të bashkuar e Shqiptarë të kohë të që që në bërë. Për të arritur të jetësonën, synime e nga komunarë. Shqipërinë ishte gjithë një në rrëdën, e vërë shumë e të vetë në rrëdën të mamore, duke e të në prazit, është i qërë. Është i qëshu, është i vendosu, pa bërë federatë të sanë në rrëdën në rrëdën. Pa bërë federatë se unë isha në balë, pa bërë federatë se unë isha nga mërtarë, por qëtë një, duke që në aty ku bëjë organizimi, aty ku ishte balë, aty ku ishte flakurin, për të dhënë të qi organizimi, për të dhënë grunë në rëvizjes, për të dhënë gjatë në mundi. Shasivarit, tuk e qenë në vërgën e përleshëve, për shtirin e adveu dhe bërë e kombit, ka punuar përleshëve. Për organizimin dhe kuqizimin e rezistencës kundër kushtusit. A ishte një njeri që tërë jetë një nga kushtuar që ishte skontar. Që nuk mundalë në shtirimin e Kosovës. Që vrapon të të ishte edhe në Kosovën gjithdore, edhe në Macedoni, edhe për bërjan e Ilirikës, edhe për shtirimin e Qamëris, edhe për militet e këndar. Rëndaj, edhe do të atakojë në qdo vend ku ishte aktiv veprimi për kombi. Mund të atakojë në Prishtinë, në Prizrenë, në Petrovë e Shkurë, në Tiranë e Shkodë, në Fjera Vlorë, në Korçë e Sarënë. Ashtu i qërë, për i vendohë, dinamit, me bindje të palë kundra, me vullnet të papër punë, pa e përfjellore si përta. Jo rastësisht, Shazivari do të ndodhet në shoqërinë e tribunit të shqiptarëve e dëndëmaqë. Jo rastësisht. Jo rastësisht, kjo fuqi kombëtare me emrin e dëndëmaqë do të agiton të mendimin, shirën dhe i dëndëmijë, në mjaftë raste, duke vlerësuar fuqinë e mendimit dhe vendosmërinë e Shazivari. Pasi kishtë gjithë të kajit, dhe brindar, atë detar, temërin, menqurin, kishtësin, qëtësin, dinamizmin, palodë shmërin, seriositetin dhe besnikërin. Hapi pa nalëshin i Shazivari Mahollit për qeshëntare, me të simboli njeriu të pjesë shqiptarë që bëndë e katë mëna. Duke mos i përmendur, në asë një rast, se qëfar ka bërë e cila në është dhe brejtë. A i do të mbërë të shëmbull i njerën që të regojë se për kombin dojtë punuar që do bitë, dojtë punuar në gjithë fuqinë dhe dojtë punuar pa kulsyra zhë për të arë të synimet për të cilat përcaktohen dhe brindare kontarë. Dhe pra Shazivari, e shtirë një hapsirë kohore gjysëm shëgullore, e bënë atë një personalitet që renditet në valen e prodit për bashkim, për shtirim e bashkim kontarë. Ashtu, si dhe përndarë të vedotëshëm, me bindjen se liria është arrëqme, e për asë një qasë në përndarë sa nga zhuarit për organizimin dhe përqesimit e dhe përndarës aktive për t'i luftuar për shtusit, duke shtuar qdo dit përvojën për organizimin e dhe përndarive publik e politik. Por, duke shtuar edhe njohin e zjeruar, njohet e zjeruar rritin e dhe përmëtarë dhe në gjithë apsirët e tërëve shqiptare të kushtuar në Jugoslavia, e pas finimit të Kosovës edhe mëtej në gjithë apsirët e tërëve shqiptare dhe në qamëri. E në gjithë atë individuali kontarë, a i nuk do të ezbetën individualisht, por në gjithë familjen e tërë. Dukë u përkështu, shembul i krimi të celullës të parë për që shembontare për në në kamëri. E atë celullë, jo vetëm e kishtë organizmë, por e kishtë pajisur e aftësuar edhe që në rasulmi nga forcët pushtuse të luftonin e dëgonin e popen e tërë. Fakti që koha të të vendosë Shazivari Mahollit pra në veprimtarit të hershëm dhe luftar të falotëshëm Ahmet Haqiut dhe simbolit të ndryquës të rrugës kombëtare të ndëmaqit është të rrugës i mëj qarë i përkushtimit të ti për të qënë atje ku puna për kombi është kërtimi jetës. Shazivari përveç se si veprimtar, do t'jetë edhe në shtetarë. A i do t'jetë jo vetëm atje ku duhet fjala e i dhe falë. Do edhe atje ku të një qekonë za kushkës për lirë. Kështu që gjatë lukë që shenë të e Kosovës, do të shohen edhe në përfrontit e luftës marë në dorë për krahë luftarëve
për të andimuar në pushtë në beteja dhe të tërë. E kanë parë edhe nga presjone në beteja, e kanë parë edhe nga trevat e të tovës, forënës, kërshovës e bibërës. Ashtu sikur se pas të jemi të Kosovës, unë e kanë parë edhe në cita dhe të garit për qeshtën kontare, ku kanë marë pjesë në cita cia kontare shqipta. Kapitali e atëtare familjes për e cilë sarefte, mendoj se kishtë zënë dhe në një në portret në shazivare, duke të reguar borërin, besnikërin, tërimërin dhe modestin. Pra nda e dhe vepra e ti, nuk i bënde me shumë, por i bënde dhe i dhikte të kisne me. A i kur, nuk u dikua të do të në një bëra këtë osata, se që realisht, vepra të kontare nuk u dhe asë njërë vetë, por me shumë, e me shumë shumë, e me atë shumë si, asë njëherë nuk mund të prevendohet për paritet e individualitet. Individin që të njënë zjeri, ajo shumësi e të pritarë, asë njëherë nuk mund të dalë. Të mësim të madhërishëm, madhështisë, me ndërë se e njëte shumë një shkasivarë. Aja rritë të qëndrojë i pajë kundër me idene të i kështemi kontarë, duke përdojë të gjitha mënyra, të pëshjede në të në matosu, dhe edhe në periur të plokështisë politike të shqiptarë, të plokështisë politike shqiptarë, që vetëm për të vizita për përshëndoshje, në për të vërarët e të masakurorit nga pushtuosi të Serbislav, në të gjitha atësira të Jugoslave, si në frontën e punës, në ratë të ushtrisë dhe policisë. Kërë e shuar ata që bini në protesta demonstrata, a në konflikët në armë, në policinë e ushtinë e pushtuosi, të cilën nuk ishin guximin asë të shkonin për përshëndoshje. Edhe për balcë, e politike të shkutë për kërkacate, shazivari që ndërba i palikundën dhe i denepi dhe në bimjen për Kosovën e shqiptarëve të pushtuar në fitore një kundër pushtuosi. Për kundër politikës se preksimit që bëhe me të gjitha mënyrat dhe me të gjitha kushat jetës. Aje konzderon dhe vetën 7-12 dhe atëvejt ishte të të plan të të për shqiptarë. Mune i legale në shërgjumë dhe atëvejt e bërë shazivari vigilant dhe vlerësus rral të shvillimit për situatë e politikë e nëmatë dhe në mërë. Ajë si idealist, kishtë e rekon në vështërinë. Të ferën në barë në mënda, aja vritë të tashit e kongit bashkuar, të po të një kërkuar të shvillimit. Në dignitet në familjen e kongit dhe individuar kodës, në dëmatë përgjithsit e dhe nga mjetë në nga vakë. Ajë, ashtu si kur se edhe ishte në gjithë në paqë, ishte në kërës ishte gjithë në rusë, ashtu si në harme dhe në politikë, diplomaci, përpjekje përbalit pasore për interese për kombi, për dërejtësi, për të drejta, për demokraci e të dhe gjithnje për të mërëtër të kaluar, për tashën dhe tashën e tërë. Ashtu edhe për mërëtën e shqiptarëve që e të në komën në pushtim dhe në gjithë hapsira në botërorë, sepse në drejtën të cilë si kushtër që tjetër dhe kapacitetin e ti fizika me ndorë ishte zire përfundimdare problemit të zire për të shqiptarë. Bashkimi Shqipërisë. Bashkimi Shqiptarë dhe një shtetë vetëm, si dhe për konsolidimin e arritjet dhe tanishme dhe për progresin, zhvillimin e mirëqenje në Shqiptarë. Lefti, vepërës, se shesitar në kohë. I qëtë të lehe në në Kosovë. Në të lehe. Organizatën e veteranëve të luftës, së qëtë ishtë e mbarë Kosovës,
vetëm veçanë dhe këtë analizim në ndihën kujtim të sporit, të bashkëpati tuj e mandej familjarit tuj. Ndërkohë, parlamentar Veseli, miku i shtëpisë tonë, zotëria Leameti, të nderuar ministra, të nderuar gjenerat Busirone, shumë i nderuar shqiptar dhe moqi, i nderuar Gacia San Mala, baba i dëshmori kundit dhe Gjep Mala, të nderuar meq, patriot, shumë babës tem dhe të gjithë të njohë që jemi ta një shumë të nësonë. Gjithësësi, në çdo moment, është mërsi me pa o kaqë burra të mbajtë kundit me një hapsi kaqë burin. Por sot, normalisht që është emocion i veçanë për një dhe si një ndjekë këtu, ta kujtoni babën tonë e njëmin që ju ka doshë shumë. Me që se i ndjekë sot për të babës tonë, ma të në ishtë në kam shumë kujtime, po kësha doshë në ndoha një kujtim që kam për ta rritë një njësë. Ishin shumë të veqë në familë tonë të zash vjetë, e babë o kuj për i vizitës po e Shqipëni, që kishtë qenë Shqipëni, sigurisht rukëtim që i shaj për ta. Kur hi në shpi, se haroj kur, i nëshën irë rruba dhe tina dhe trupit tina, nësha dhe ki një zdi është ta rru, se më nëshën, në stëllëshën dhe në nëshën që i era e atë në rruba dhe sa se kësa kësha për Shqipënis, është irë Shqipënime. Unë sot këtu, unë rëbi, që brezat e ashëm edhe gjithë mitë të tonde të rritën në alon të këmërë që këmi në rrëva të bëmës të e. Për fundë për i kërë dhe në njërë, e në një njërë të tonë që ishëm bashkë të se jo juve njëve edhe zotohëm që shpia jonë ka me mirë për gjithë në shpia jonë. Për kontributin e dhëmë për lirinë e Kosovës, sot Presidenti i Republikës së Kosovës, Zotëria Shumfaqi, dhe Vorosha Sbarmakullin me urdhrin e lirisë. Me kaq të ndruar të pranishëm, po e përfundoj të tubim përkujtimor, duke i falendëruar për pjesë marrë në tuaj, ndu pashëm. Давай, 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 давай